Mirëdhën, a pe ngrejmë qatë farë ceve vlashko me ujë? Me ujë. E kina bunorin shtu? Po, asë mirë te, ujtë zotit. Ane, që shtash, po, apo shkojnë apra pe lujnë anë i lujë, shpejt e shpejt, ta mon edhe kina kohën e lujës, edhe masanej, masan se abon. E na okej? Mirëdhën, a i na gothi? Shkojnë atë e lujë, pra që aty i bi ujtë. Ujtë pe marë shtu. Hajtë, kësë nuk është problem. Hajde Vesel, për shkojnë a gothi, senet, a i kina gothi. Sash, kina me lujtë qëtë njëri. Êshtë ideja e lojës. Gjia, a bën, shkëput me pak, ku listet dashë, shkëku së këthejme pas pak. Shkëput me hej, oj, qumë mërëve, o balë, qumë.